Futbolli Shkodran ka një tjetër figurë të nderuar sportive më pak. Pas ditën e së hetës, qytetarët Shkodran përsollën për në banesën e fundit mbrojtësin shtatlart Kol Gjoni, i cili pas një sëmundje që mundoi për yllën e fundit, ndroi jetë në moshën 73 vjeçare. Por djaloshin e fuqishëm dhe pasionant nga Shiroka, i cili spikati jo pak në pozicionin e qendër mbrojtësit, flasin më shumë respekt kolegët dhe shokët e tij të afërt në jetën sportive. Ka kënjë një djalë i jashtëzakonshëm, i djalë me tona vlera që ka një njeri. Ka kënë djali mirë, ka kënë futbolisti mirë, karierën e të i fjedoj qyshiri dhe me shumë sakrifica, me shumë vujtje në oshta po thona se vite prej Shiroket për me bërë servite dhe prej atje shkote në Shiroket në biciklet. Me gjithate, a i pat një rritje shumë shpejt në futbol, a rriti derin komtare dhe ba një nga shtyllat e ekipit Vllaznisë. Ka shku mirë shumë në shokë, ka shmarë, vështë dhe atyre nuk ashtë ditë më nda. Të gjithë kanë luftu, s'ka pas ndarje e zona. Deri të Raufi, deri të Kola, aty i Pjetëri, si në shporë, Vllaznia ka e një minimal. Dhe ata e kanë shërby Vllaznisë me shpirë, me devëzërëri, me djerës, me mojë, me sakrifica. Kola ka ke një nërë ato sportistët e cilët i matja shumë afër të rritë, i respektote, i jep të zemër, nga taku të lujë dhe në disa neshën atë moshë, me qenër më eskollizionin dhe kam do të metet në i parur në menin të me. Êshtë një fatkesi e madhe për vdekën e parakoshme të kolizionit, miko të shokët tonë të futbolit, i cili ka lanë mjaft për futbolin Shkodran. Najta shumë me te dhe po të përkrahje për ti. Jeta ose shëshnja ju e në mes kolizionit dhe në neshtë, ma në muajs me të hëtës e tjerve, ka qenë gjithmonë një shëshni e shkëgjyrë me mardhonje njërzorë edhe qytetare. Departamenti i sportit pranë TV1 Channel i përcjell ngushëllimet më të sinqerta e familjes Gjoni për humbjen e njeriu të tyre më të afërt, si dhe klubit të futbollit Vllaznia për humbjen e një figure të nderuar sportive që kontriboi shumë për futbollin Shkodran.